Pas një pushimi disa ditor, me njerë me përfundimin e fazës e partë të kampionatit, Teuta i rikthehet stërvitjes në këto ditë para të këtij viti. Paraqitja jo e mirë e skuadrës në fazën e parë ka detyruar drejtuesit e saj të jenë aktiv në merkaton e janarit për të afruar në skuadrë futbollist cilësor dhe me eksperiencë, për të bërë të mundur ngjitjen e skuadrës në klasifikim për të larguar sa më tepër zonës së ftohtë të renditjes. Deri në këto momente lëvizjet në kampin dursak mund të cilësohen tepër produktive. Janë afruar futbollist me mjaft eksperiencë, të cilët e kanë veshur edhe më parë fanelën e Teutës, si Julian Brahja, Bekim Kuli, Mirel Çota, Shakir Stafa, si dhe Iriu Fabio Beqja, dal nga Akademia e Teutës. Ndërkohë që janë larguar futbollist të tillë si Pepa, Shabani, Krasniqi, Bardulla, Hysen Belli, Turtulli dhe senegalezi Mokhtar Fall. Lidhur me nisjen e procesit shërbëtor dhe merkaton e deritanishme, trajneri i Teutës Gentian Begeja u shpreh. Mendoj se skuadra është paraqitur mirë këto ditë, ditët e para. Sigurisht akoma kemi punë për të bërë, sepse skuadra vjen mbas pushimit dhe kemi nevojë për shërbëtje. Megjithatë, mund të them që çdo gjë është ok. Por mendoj se me këto afrime them se me 90% e kemi mbyllë merkatën, mund të marrim ndonjë lojtar. Në cilin repart shikoni më domosdoshme, le ta themi, një ndërhyrje në merkatën që vazhdon? Reparti që ne kishim më nevojë sigurisht ka qenë reparti i sulmit. Jo më kot janë afruar lojtar me eksperiencë, siç është Kuli, është edhe Çota, por që kemi marrë edhe Brian që është ka shumë eksperiencë kanë shqiptar. Dhe mendoj se reparti që ka qenë më problematikë është ai i sulmit. Edhe mendoj se jemi kompletuar disi. Katër prej futbollistëve të ardhur në skuadrën bregdetare në këtë merkato dimri, Mirel Çota, Julian Braja, Bekim Kuli dhe Shakir Stafa dhanë këto opinione. Unë kisha shumë dëshirë që të isha pak a shumë kjo shtëpia ime. Kthehemi një ekip që ku kam shumë kujtime të bukura, kështu që shpresoj që të ripërsërisë sërish, kështu që jam në urrat e trajnerit, kështu që shpresoj që ky vit jetë sa më i mbar për mua dhe për ekipin. Sa mund të ndihmoj Çota Teutën për dalë, le ta themi, edhe nga kjo situatë jo fort e mirë? Tani ndihmoj. Unë jam do jemi gatshëm çdo nesër, shpresoj që të shnoj sa më shumë gola për ekipin, që t'i japim 3 pikë në ekip, kështu që gjithë grupi besoj është grup i mirë, edhe nga trajneri. Dhe shpresojmë një vit sa më i mbar se sa është në fillim. Jam shumë i lumtur që u ktheva këtë Teuta. Për fazën që ngelet, siç e shikoni dhe vetë jemi ty kry seancë servitore më nga 2 ditë. Jam pak lodhshëm por duhet për të marrë benzinë për pjesën e mbetur të kampionatit që të bëjmë akoma më mirë sa ç'bëm fazën e parë. Si shikoni curin e Teutës në fazën e dytë? Fazën e dytë mendoj që do ketë një lloj ngritje sepse janë afruar dhe lojtar me eksperiencë. Mendoj që edhe Çota Braja bashkë me mua do japi më të mirën për ekipin e Teutës për fazën që mbetet. Përsa i përket rikthimit të Teutës, unë kam qenë pjesë e Teutës. Jam shpreh edhe ditë tjetra që unë në atë kohë që kam qenë pjesë e Teutës, kanë qenë vitetar të Teutës, duke marrë parasysh fitimin e kupës edhe nën kampion. Tani them drejtën me këtë kthim që u bëra, unë jam i kënaqur që u ktheva dhe normalisht unë do jap më të mirën. Por duke parë edhe renditjen që ne kemi, më thon drejtën më vjen keq. Se Teuta ndodhet në këto pozita dhe lufton për mbijetesë. Duke parë ekipin që ka Teuta dhe duke parë që traditën që ka ekipi Teutës. Teuta gjithmonë ka qenë ekip pretendent në dy frontet, si për kampionat, si për kup. Po tani më thanë drejtën me keqardhje them, po tashi kjo është realiteti i hidhur. Do luftojmë për mbijetesë. Dhe ne do japim më të mirën për këto muaj që për këtë fazë, për këta dy faza që janë. Jam shumë i kënaqur që u ktheva te Teuta, sepse këtu kemi nis futboll. Dhe kam shumë dëshirë që të luaj me ekipin e vitlindjes time. Dhe kam shumë besim që mund t'jap diçka këtu. Si e shikon ecurinë e Teutës në fazën e dytë? Besoj se do ke me afrime që e mbo, që e nga disa të ta shumë me eksperiencë si Kuli, Çota. Dhe besoj që do, se kemi vite që luajmë bashkë dhe njohim lojën njëri tjetrin, besoj se do bëjmë diçka të mirë. Siç shpreh dhe vetranjeri Begeja, për Teutën merkato janë mbetet e hapur deri në mbylljen të saj në fund të këtij muaji. Në ditë vazhdim do të nxjerrim një konkluzion sakt për skuadrën dhe do të shohim mund të marrim lojtar tjetër ose jo.
Aktualisht stërvitja ka nisur me 2 seanca në ditë dhe deri në start të fazës së dytë të Superligës më 24 janar janë parashikuar edhe disa ndeshje miqësore, ku testi i parë mund të jetë kundër Tiranës në fundjavë.